Nëse një mësuesi me 10 vite punë dhe me një pagë mesatare 56.000 lekë të rinj, një mbajnë çdo muaj 560 lekë nga taksa e sheshtë, me taksimin progresiv ai do të paguajë 320 lekë. Të ndryshe, 39.000 arsimtarë të gjithë vendit do të kursejnë çdo muaj nga taksa progresive 1.200 lekë të rinj ose 13.000 lekë të rinj në vit. Kjo për llogaritje nxjerrë nga ekspertët e Ministrisë së Arsimit ka shkaktuar debate të forta në Komisionin e Edukimit gjatë prezantimit të projekt buxhetit për vitin 2014. Nga mos indeksimi inflacionit, këti mësuesi i ulen direkt 100.000 në vit dhe ngelet përfitimi 30.000, dhe në qovë se ti i fut aksizën e naftës ose taksën e banesës, atëhere i bie që i paguaj akoma më shumë dhe nuk ka asë një përfitim. E vërteta e thjesht është që falë sistemet progresivë, shifrat me cilën përfitojnë mësuesit janë ato që unë thash, 1.200 lekë çdo muaj dhe 13.420 lekë në vit që lidhen me pagën. Viti i ri buxhetor për Ministrin e Arsimit do të nisë me shkryerjen e borxheve të papaguara, që sipas ministres Nikolla kapin shifrën e 2.55 miliard lekëve, ndërsa rreth 150 shkolla në kushte emergjence janë planifikuar për rikonstruksion. Ashtu si çdo vit edhe në 2014-ën, arsimi para universitar do të marrë pjesën më të madhe të buxhetit të ministrisë, 85%. Një nga reformat që pritet të ndërmerret është ajo e mësuesve dhe emërimeve politike, por ministra Nikolla nuk deklaroi numrin arsimtarëve që do të preken nga shkurtimet. Në çdo zyrë arsimore dhe drejtori arsimore ka emërime mësuesës jashtë normave. Ne po mbledhim vetëm në Tiranë 26 shkolla, kemi gjetur 119 të tillë. Po përgatisim një informacion shumë të detajuar për çdo zyrë arsimore dhe për çdo drejtori arsimore rajonale në mënyrë që ne të shikojmë se si është masa. Arsimi i lartë do t'i akordohet 13% e buxhetit të ministrisë, ndërsa 0.4% fondit e ekselencës. Ndërkohë procesi më i rëndësishëm ai i akreditimit dhe rankimit të universiteteve që do të kryhet nga një kompani britanike, do të financohet nga donatorët e huaj. Më pas, Ministria do të përcaktojë mënyrën e financimit të shkollave të larta, publike dhe private. Në projekt buxhetin e ri, qeveria i ka akorduar arsimit 40.1 miliard lek, ose 3.5% më shumë se një vit më parë. Ndërkohë, sporti që i është bashkuar dikasterit arsimit do të marrë këtë vit, po ajsa fondi ekselencës 0.4%.